ngacmojmë një çik në Elidon. Po, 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 ne smundemi, ne duhet ta ngacmojmë. What if someone, for example, ask you and tell, can you come and paint Cristiano Ronaldo? Po, nëse dikush të kërkon të pikturosh Cristiano Ronaldo. Yes. Would you do it? Do ta bësh? In Argentina, in my country, Në vendin tim, në Argentinë, siempre nosotros queremos a Messi. Ne duam shumë a Messi, we are talking about we hero is Messi për ne thotë është hero ynë, thotë, dhe ne duam në Argentinë Messi. You will not paint Cristiano Ronaldo. Yes, yes. Why not? Pse jo, thot, a edhe mund të pikturoja. No, in Argentina. Po jo në Argentina.